Mbrëma të gjithëve nga Radar, qëndroni me ne për 60 minutat në vijim dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Do ta nisim me atë që ka qenë lajmi shumë pritur, jo vetëm në Shqipëri, po pothuajse në të gjithë Europën, sa i përket vendimit që do të merrte sot Agjencia Europiane e Barnave, e cila i ka mbyllur hetimet dhe ka dalë në një përfundim ku thuhet se vaksina AstraZeneca nuk shkakton asnjë problem shëndetësor. Sipas EMA-s, mpiksjet e gjakut tek disa persona që kanë marrë dozën e AstraZeneca-s nuk kanë lidhje me vaksinën. EMA ka këshilluar gjithashtu të gjitha shtetet të vijojnë me procesin e vaksinimit. Do të vim në vend me zhvillimet politike. Partia Socialdemokrate e Tom Doshi do të jetë para në fletën e votimit në zgjedhjet e 25 prillit. Në shortin e hedhur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, koalicioni opozitar do të ketë numrin 9, ndërsa Partia Socialiste do të jetë në fund të fletës me numrin 12. Spitali i Fierit dhe i Ballshit kanë përdorur oksigjen industrial për trajtimin e pacientëve gjatë kohës pandemisë. Ky fakt u zbulua nga dosja e prokurorisë së Fierit, e cila nisi hetimet më njëherë pas lajmit që ABC publikoi në nëntor të vitit kaluar për tregtimin e bombullave të oksigjenit industrial për të sëmurët me COVID. Është marrë një vendim për të dyfishuar gjobat për drejtuesit e automjeteve që kapen në gjendje të dehur dhe me shpejtësi të normave të lejuara. Projekt ligji që ka kaluar tashmë në parlament parashikon se kush kapet 3 herë me celular në timon do t'i pezullohet patenta për 3 muaj. Edhe një tjetër informacion nga vendi, ndërtimet e palishme të lokaleve rreth stadiumit e Albania rrezikojnë ndeshjen me Anglinë përmes një letre drejtuar IKMT-s. Federata Shqiptare e Futbollit ka kërkuar shembjen e tyre më njëherë. Tashmë është zyrtare, Agjencia Europiane e Barnave i ka mbyllur hetimet sa i përket rasteve me mpiksje gjaku për vaksinën AstraZeneca dhe ka dalë në përfundimin se kjo vaksinë nuk shkakton asnjë problem shëndetësor. Mpiksjet e gjakut tek disa persona të cilët kishin marrë dozën e vaksinës nuk kanë lidhje me vaksinën. EMA i ka kërkuar shteteve të vijojnë procesin e vaksinimit me këtë vaksinë. Do të shohim në vijim raportimet e Ministrisë së Shëndetësisë sa i përket të infektuarve me COVID në 24 orët e fundit në Shqipëri, duke që ka një rritje të lehtë të numrit të rasteve të reja. Nga të dhënat e sotme, rezulton se 1 në 5 persona të dyshuar ka dalë pozitiv. Nga 2994 testime të kryera, janë zbuluar 590 raste të reja. 182 prej tyre janë në Tiranë, që vazhdon të jetë edhe vatra më e nxehtë për hapjes koronavirusit. Vlora renditet e dyta me 38 raste të reja. Numri viktimave mbetet pothuajse në të njëjtat nivele. 14 pacientë me COVID kanë humbur betejën në 24 orët e fundit, sipas raportimeve të Ministrisë së Shëndetësisë. Viktimat e sotme janë të moshave 57 deri 84 vjeç. Në spitalet COVID në Tiranë dhe në 3 spitalet rajonale po trajtohen gjithsej 406 pacientë, 31 janë në terapi intensive, nga të cilët 14 pacientë janë të intubuar. Shumë probleme ka shkaktuar pandemia, por një tjetër problem është ulja e numrit të dhuruesve të gjakut, duke rrezikuar kështu jetën e 6000 të sëmurëve me talasemi që kanë nevojë për transfuzion e gjakut her pas hershme. Është qendra e transfuzionit të gjakut, e cila ka bërë së fundmi apel për dhurim, duke theksuar se mbështetja e vetme janë institucionet shtetërore apo private. Rezervat në bankën e gjakut aktualisht mbulojnë vetëm 25% të nevojave. 3.000 persona më pak se në 2019 kanë dhuruar gjak gjatë vitit 2020. Qendra Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut gre alarmin se këto mungesa rrezikojnë jetën e 600 të sëmurëve talasemik. Rezervat në bankën e gjakut mbulojnë vetëm 25% të nevojave për të sëmurët. Dorina Gjafa, mjeke transfuzologe, thotë se stafet e institucioneve shtetërore dhe private janë dhuruesit e vetëm të gjakut në këtë kohë pandemie.
mbyllja e universiteteve ka bërë që të humbasin studentët, të cilët ishin dhuruesit më të mëdhenj të gjakut. Nëse do krahasojmë vitin 19 me vitin 20, neve kemi qenë në 3000 durime më pak. Duke parë parasysh situatën pandemike, kemi qenë në vështirësi shumë të madhe për të rekrutuar dhuruesit vullnetar. Studentët sot punojnë online, nuk janë në auditor dhe ata janë një kategori shumë e mirë dhuruesish vullnetar. Vetëm talasemik ne numërojmë mbi 600, ata kërkojnë transfuzione kronike çdo 2 deri në 3 javë. COVID-19 solli nevojën e durimit të gjakut edhe për personat që kanë kaluar virusin. Plazma e tyre ju vjen në ndim të sëmurëve rënd në për spitale. Vetëm 121 qytetar janë përgjigjur apelit për të dhënë plazmën gjatë vitit 2020. Për vitin 2021, pushata ka nisur, por vullnetarët janë të pakët. Për vitin që kemi kaluar, do të thëmë për 2020, neve numëruam 121 durime të plazmave konvaleshente. Kanë qenë gjak i plot, të cili u përdo plazmat të cilë përdorën për pacientët me COVID. Së fundmi, apelit të qendrës së gjakut ju përgjigjën punonjësit e ujësjellësit të Tiranës dhe efektivët e një reparti ushtarak. Do të flasim më tej për politikën në prag të zgjedhjeve të 25 prillit, duket që është vendosur tashmë se si do të jetë konfiguruar fleta e votimit. Partia Socialdemokrate e Tom Doshi do të jetë e para në fletën e votimit, në shortin që është hedhur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Koalicioni opozitar do të ketë numrin 9, ndërsa Partia Socialiste e Shqipërisë do të jetë në fund të fletës me numrin 12. Tom Doshi priti deri në momentin e fundit të regjistrimin e forcës politike për shkak të presionit të Shteteve të Bashkuara, por fati i buzëqeshit tek goglat. Forca e tij politike do të renditet e para në listën që zgjedhësit shqiptar do të kenë dhomën e fshehtë të votimit në 25 prill. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve hodhi të njëjtën shortin për përcaktimin e renditjes të subjekteve zgjedhore në fletën e votimit për 12 partitë dhe koalicionet që do të marrin pjesë në këto zgjedhje. Edi Rama dhe Partia Socialiste do të jenë në fund të fletës së votimit me numrin 12, numër që korespondon me vitet që kreu i qeverisë kërkon të qëndrojë në pushtet nëse do të marrë mandatin e tretë. Lulzim Basha dhe lista e koalicionit të tij opozitar kanë marrë numrin 9 në fletën e votimit, ndërkohë që alatët e tyre të LSI do të jenë me numrin 6. Akti i fundit për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është vendimarrja për përcaktimin e mënyrës se si do të përfaqësohen kandidatët në fletën e votimit, përmes emrave apo përmes numrave. Ndërsa Partia Demokratike ka vendosur që të ankimoj vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për largimin e 78 kandidatëve nga lista shumë emërore të koalicionit opozitar, ka dhënë një intervistë për ABC, eksperti për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike Erd Bylykbashi, i cili ka kujtuar se kodi zgjedhor nuk përcakton një numër maksimal të kandidatëve që duhet garojnë. Ai ka akuzuar gjithashtu Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se i ka hequr të drejtën e kandidimit edhe përfaqësuesve të minoritetit. Për demokratët, vendimi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të hequr 78 kandidat nga lista e koalicionit opozitar është i paligjshëm. Për ABC, ish deputeti i Partisë Demokratike dhe eksperti zgjedhor Erd Bylykbashi sqaron se si KQZ i hoqi të drejtën veç kandidatëve edhe minoriteteve për të përfaqësuar. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shkurtuar listat e opozitës dhe koalicionit opozitës është jo vetëm i paligjshëm, por arbitrar. Ligji zgjedhor nuk përcakton maksimum, përcakton vetëm minimum për kandidaturat në çdo qark. Aq më keq, vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka lënë jashtë edhe përfaqësues të minoriteteve që janë të njohura me ligj dhe kanë përfaqësimin e tyre nëpërmjet partisë të regjistruar brenda koalicionit. Por vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të ndjekë rrugën ligjore nga demokratët. Prishja e koalicioneve, pengimi i koalicioneve dhe tashmë edhe pengimi kandidatëve të koalicionit për të garuar. Kjo paligjshmëri goditet në KAS, goditet në Kolegjin Zgjedhor, por ka dhe trajta antikushtetueshmërie. Për Bylykbashin me listat e limituara në emra, KQZ duhet të vendosë që të gjithë kandidatët të përfaqësohen në fletën e votimit me emrat e tyre dhe jo me numra. Prezenca e një numri kandidatash, sa që janë propozuar nga koalicioni që u thiqet nga Partia Demokratike,
e bën krejtësisht të mundur që fletë e votimit të ketë në fletë jenë listat e partive me emra, që zgjedhësit ketë mundësinë që të përzgjedh jo një numër, po të përzgjedh emrin e kandidatit që preferon. Për kandidatët e demokratëve në Durrës dhe Shkodër, të vënë në akuzë nga majoranca, thekson se po ndiqen të gjitha patligjor për të mos krijuar alibi në çështjen e dekriminalizimit. Ne jemi treguar të kujdesshëm, kemi qenë të hapur dhe kemi marrë të gjitha masat që të gjithë kandidatët tonë të jenë të pastër dhe Partia Demokratike dhe opozita është ballë hapur për para ligjit dekriminalizimit. Asnjë tentative e Diramës nuk mund të barazoj listat e opozitës me ato lista ku krimi mbizotron. Partia Socialiste ka akuzuar kandidatët e demokratëve në Durrës e Shkodër, Rezartusha dhe Zef Hila, si persona me probleme me ligjin dhe i ka kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve moslimin e tyre për të garuar në 25 prill. Ndërsa Kryeministri Rama ka qenë sot në Shkodër për të prezantuar ekipin që garon për Partinë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit, ai ka deklaruar sot nga Shkodra se ky qytet ka mbetur pas për shkak të kryetares së bashkisë Voltana Ademi. Kryeministri ka thënë se është kryetaria e bashkisë që ka bllokuar projektet e qeverisë për këtë qytet. Voltana Ademi është vetmja kryetare bashkie e demokratëve. Dhe ky është argumenti i mjaftueshëm për kryeministrin që gjatë qëndrimit në Shkodër të fajsoj kryebashkiake për mungesën e zhvillimit në këtë qytet. Shprehjen e pakënaqësisë së shumë njerëzve nga kjo zonë si pasojë e një kontrasti që bëhet gjithmonë më i thellë mes Shkodrës dhe Vlorës, Shkodrës dhe Korçës, madje dhe Shkodrës dhe Pukës. Arsyeja sipas kryeministrit nuk është diskriminimi, por bllokimi nga bashkia. Nuk kemi mundur të bëjmë dot më shumë, po jo se nuk kemi dashur. Përtej murit të bllokimit të ngritur nga bashkia Shkodrës me një personi absurd që drejton bashkinë Shkodrës. Me këtë argument kërkoi vota nga qytetarët e këtij qarku, teksa sulmoi sërish Lulzim Bashën për organizim mitingjesh të rrezikshme. Bëhen shfaqje gjëja si spontane, me ulërica, që vinë aty për të ngritur gishtat edhe me dhëndrin që hypën mbi makinën e dasmës edhe busqesh duke tundur dajren. Kjo është absolutisht e nevritshme. Bëjeni betejën, bëjeni fushatën, bëjeni gjitha për të humbur se për të humbur keni. Teksa prezantoi ekipin elektoral për 25 prillin, kryeministri nuk tha asnjë fjalë për mungesën në këtë skuadër të Ditmir Bushatit, i cili ende është deputet i socialistëve në këtë zonë. Por politika është përplasur sërish dhe sërish në Elbasan. Këtë herë kandidati demokrat Luciano Boçi dhe biznesmeni pranë së majtë të Zef Luca janë përfshirë në dhunë fizike. Pas incidenteve në ditën e verës, politika prodhon përplasjen e radhës në qytetin e Elbasanit. Gjergj Luca, biznesmen pransëmajtës dhe kandidati për deputet për Partin Demokratike Luciano Boçi, janë përplasur fizikisht mes ditën e sejntës. Pas ngjarjes, të dy protagonistët nxituan drejt komisariatit e Elbasanit për të denoncuar njëri tjetrin. Unë isha i vetëm, ishte i shoqëruar me 2-3 bodyguard, bënte edhe filma tentativa që me demek ishte dhe i armatosur, sepse është kanakari i Zotit Rama, i është miku i ngusht i kryeministrit famshëm dhe është pjesë e bandës Edi Ramës, është bandit, e tregoj vetën që sot është bandit dhe mbrohet nga një krye bandit. Tu u fut me pi kafe, ky ishte veti dytë, veti tretë, mos gaboj, filloj të u fy, ju ktheva, i tha, shak e erë zëti, i tha, shim fy, ku mblem pun teme, a kupton? Mi jetë tentu disa herë me më fy, unë s'kom thonë që, ta shqipëse për më nga sëpon. Edhe filloj të u fytë, të u gjujtë, të u bo. Do të me shdo kush do të incident. Për Boçin, konflikti ka prapavit të plot politike. Unë do i këshiloja që Rama, enturajë i ti, plerat e ti, njerëzit e ti, duhet të gjejë një mënyrë tjetër për kanalizuar frikën, për humbjen e madhe që i pretë. Biznesmeni Luca e konsideron përplasjen banale dhe një alibi të Boçit për të krijuar incident. Tashti, unë punë time duke hynë lokal,
për me pi kafe. Dhe ky të të provokoj, të të shaj, edhe me ato fjalë që për Zotin, pa ne ka vi unë si o mësu me ndru fjalë në këtë mënyrë. Ndërkohë për të marrë vesh më shumë në lidhje me këtë konflikt në Elbasan ka ndodhur sërish, unë do të lidhem drejt për drejt në një lidhje Skype në Mosgaboj me kandidatin e Partisë Demokratike për Elbasanin, Zotin Luciano Boçi, për ta pyetur në lidhje me rrethanat e këtij konflikti. Zoti Boçi, përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se erdhët në radar. Përshëndetje, mirëmbrëma. Kemi dëgjuar një version tuaj sot që e kemi pasur edhe në kronikën që transmetuam pak për para, po më lejoni të gjej dhe një rastin t'ju pyes për rrethanat e kësaj ngjarje. Ku ishit ju dhe çfarë ka ndodhur? Si u përballët me zotin Gjergj Luca? Unë isha i ftuar në një takim me banorë të zonës dhe ata donin paraqisin shqetësimet e tyre për situatën politike dhe për të shprehur gatishmërinë për mbështetje për Partinë Demokratike. Pasi kam mbaruar takimin, kam dalë nga klubi, kam qenë në dalje të klubit, i shoqëruar me një banor tjetër dhe duke biseduar për të njëjtat probleme dhe shfaqet nga një hyrje anësore, zotëria në fjalë, i cili fillon të provokoj duke dashur të konfliktohet në mënyrë verbale me mua, përkundrejt sharjeve banale, shuara në drejtimin tim dhe cilat kanë marrë reagimin tim. Më pas ai është afruar dhe unë kam qëndruar i qetë me idenë që do dialogojmë si njerëz normal dhe kjo nuk ndodhi, tentoi pastaj të godiste fizikisht. Jam shmangur dhe reagimi vetëmbrojtës pastaj është mekanizëm që vepron tek njeriu. Situata ka zgjatur pak minuta dhe ka qenë personi që më shoqëronte që nuk lejoj që konfrontimit ishte më i thellë. Në ikjen pas të kësaj, zotria ka lëshuar edhe kërcënimet e radhës për jetën me fjalë fyese. Ju ka kërcënuar për jetën në që mënyrë, do me thani? Fabula e ngjarjes e thënë në mënyrë. Në mënyrën më banditeske të mundshme, me atë fjalorin e pëlqyeshëm të rrugës, që Rama e ka për zemër, që enturazhi i tij, banditët e tij të vegjël nëpër të shpërndara, nëpër qarqe e përdorin, dhe ishte që ky gangsteri i famshëm do më mbushte barkun me plumba, do thotë. Ky Luca, domethënë, do bënte një veprim të tillë. Gjëra që i kemi dëgjuar shpesh përgjatë këtyre kohëve, kërcënime që në një formë apo në një tjetër i kemi marrë dhe në aulën e parlamentit nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Jemi mësuar me këtë retorikë, nuk na bën përshtypje. Ne jemi aty për të përballur, tek e fundit ne jemi përfaqësuesit politik dhe me banditët sigurisht ne si përfaqësues politik jemi gati të bëjmë përballje. Dëshpërimin e tyre sigurisht që ne nuk mundemi ta kufizojmë, janë dëshpëruar, janë të trembur dhe ndërmarrin veprime të tilla. Ne do të mundohemi të kuptojmë pak më tepër në lidhje me situatën, pse ka ndodhur kjo gjë. Prandaj do të të bëj edhe një herë një pyetje tjetër. Juve jeni një përfaqësues i Partisë Demokratike prej kohësh në qarkun e Elbasanit. E njihni shumë mirë atë zonë dhe besoj edhe ju njohin. Keni pasur rast herë tjetër që të përballeni me zotin Gjergj Luca, a keni pasur njohje të mëparshme, pse jo edhe konflikte apo situata të tilla herë tjetër më përpara? Jo, asnjëherë tjetër nuk kam pasur përballje, asnjëherë të afërta me zotin Luca. Thjesht unë kam qenë përkras dhe mbështetës i banorëve në dyja rastet kur zoti Luca ka dashur t'i rrëmbejë atyre pronën dhe në gjitha rastet kur ai i ka dhunuar ato, në gjitha rastet kur i ka ndotur me mbeturinat e fabrikës ti, në gjitha ato rastet kur i ka keq trajtuar punonjësit që gjoja i punëson por i sklavëron, pra kemi një ndarje shumë qartë me njëri tjetrin, unë kam qenë afër qytetarve, ndërsa zoti Luca ka qenë ke interesi ti ngushtë te grabitja, ke vjedhja dhe te pjesa që ai kërkon të imponoj vendimet e ti absurde, sepse kërkon të rëmbej teritore të tëra, si që edhe ka bërë,
Domethënë nuk keni pasur okay, rastin të vetme që është mik i ngushtë i kryeministrit. Nuk keni pasur rastin të konfliktoheni apo të shkëmbeni, po themi, replika, qoftë nga afër, qoftë në distancë për këto raste kur ju keni mbrojtur, siç më that, punonjësit apo keni mbrojtur pronat që sipas jush janë grabitur nga Zoti Luca. Atëherë nuk keni pasur konflikta. Nga afër nuk kemi pas asnjëherë as përballje as konflikte. Prononcime mediatike kemi në pasur distancë, në distancë. Ai ka mbrojtur pozicionin e tij në distancë, un kam mbrojtur pozicionin e qytetarëve nga pikpamja e përfaqësuesit politik. Sot ndërkohë ju keni qenë në një takim elektoral në një nga, po themi, kafenet e zonës Labinotit. E keni përmendur përsëri çështjet që ka të bëjnë me Zotin Luca dhe me biznesin e tij? Jo, për gjatë bisedës në asnjë moment nuk është përmendur as Zoti Luca dhe as biznesi i tij, thjesht kemi biseduar për gjërat të mënyrës menaxhimit, situatës zgjedhore dhe ka një kuriozitet të shtuar tek njerëzit për mënyrën e daljes formatit të listës së deputetëve nga KQZ-ja dhe më shumë debati është përqendruar këtu në formën e kuriozitetit dhe në mënyrën sqaruese se si njerëzit mund të votojnë në kutinë e votimit. E kuptoj. Ndërkohë, ekspertët mjekoligjor, çfarë kanë deklaruar në lidhje me, po themi, dëmtimet tuaja pas konfliktit me Zotin Luca? Është bërë ekspertiza mjekoligjore dhe nuk ka deklaratë, ajo ende nuk është formuluar në formë zyrtare. Është bërë akti i ekspertimit dhe pas dilet me një konkluzion nga ekipi mjekoligjor. Nuk kanë dalë akoma në konkluzion. Që ky ekspertim të dorëzohet në organet kompetente. Jo, nuk kanë dalë ende në konkluzione, në dijenin time, sepse për më saktë duhet pyesni organin e prokurorisë që merret. E kuptoj. Kemi një problem me Skype-in. Kisha edhe dy pyetje të fundit për të bërë me Zotin Boçin, nëse do ta kem përsëri në Skype në një kohë të shkurtër, për të mos humbur shumë kohë nga edicioni informativ. Do të shohim më tej të tjera informacione sepse kemi humbur lidhjen me Zotin Boçi, por do të kalojmë tani tek aktualiteti, sigla dhe më pas me informacionin. Mund të quhet një skandal ajo çfarë ka ndodhur me Spitalin e Fierit dhe atë të Ballshit. Të sëmurët me Covid janë trajtuar me oksigjen industrial. Kjo e dhënë ka dalë pas hetimit të prokurorisë, pas shqetësimit të ngritur në fund të muajit nëntor të vitit kaluar nga ABC. Ndjekim në vijim Valbona Davidin. Oksigjeni industrial është përdorur dhe nga spitalet në Fier dhe Ballsh. Kjo zbulohet nga dosja e prokurorisë së Fierit, e cila nisi hetimet me njëherë pas lajmit që ABC publikoi në nëntor të vitit kaluar për tregtimin e bombolave të oksigjenit industrial për të sëmurët me Covid nga firma Brakaj. Hetimet kanë zbuluar se pika e tregtimit të gazeve ka licencë vetëm për oksigjen industrial, por nga ana tjetër zbulohet se Spitali i Fierit dhe ai i Ballshit janë furnizuar gjithashtu në këtë subjekt me oksigjen. Për të hedhur dritë mbi këtë skandal, Prokuroria ka kërkuar informacion edhe nga shoqëria Mester Albagaz, nga e cila furnizoheshin dy spitalet. Fundjavave kur shoqëria Mester Albagaz nuk kryen furnizime, Spitali Fierit dhe i Ballshit, kur kanë nevojë, furnizohen me oksigjen te ky subjekt. Drejtues të kësaj kompanie i kanë thënë hetuesve se firma Brakaj nuk ka pasur kontrat për tregtim të oksigjenit spitalor. Në janar të këtij viti, Prokuroria e Fierit nisi hetimin në gjendje të lirë për pronarin dhe shitësin e Brakajt për veprën penale, importim, prodhim dhe tregtim të ushqimeve të rrezikshme për shëndetin ose jetën e njerëzve. Nuk e dinin që bombulat oksigjenit që e shisnin përdoreshin për pacientët me Covid. Ligji nuk na detyron të kërkojmë blerësve ndonjë certifikat apo licencë për parashitjes së bombulave me oksigjen industrial. Ky i fundit përdoret në industrinë ushqimore dhe për saldim. Nga dosja e prokurorisë zbulohet se klientëve që blejnë bombula me oksigjen industrial nuk u kërkohet dokumentacion apo licencë, duke lejuar që produkti të përdoret në mënyra të ndryshme, qoftë edhe për pacientët me Covid. Pacientët me Covid që trajtohen në shtëpi i përdorin këto bombula si aparat oksigjeni. Edmond Sulejmani tregon se si bleu oksigjen për të atin në këtë pikë tregtimi. Vetëm në mënyrë që mund të jep një pjesën e oksigjenit kurimit sëmurit, ishim të gjejë privatisht. Spitalet nuk trektojnë dhe nuk shesin oksigjen të kë
privat ose vetë familjar, pra arsyesh që ishte i diagnostuar me Covid. Pra i sëmurin kartel ishte me Covid. Por spitali nuk e afronte që të jepte oksigjen në shtëpi. Rrugët varëshin nga situata dhe nga gjendja që shkonte ai, për 2-3 rrugë në 24 orë po. Aktualisht nuk dihet çfarë pasoja shëndetësore mund të shkaktojë oksigjeni industrial. Efektet e oksigjenit industrial te pacientët me Covid janë ende të paqarta, ndërkohë që prokuroria e Fierit ka regjistruar procedimin dhe poeton për tregtim dhe prodhim të ushqimeve të rrezikshme për shëndetin dhe jetën e njerëzve. Aktiviteti i Brakaj u pezullua deri në fund të hetimeve. Dyfishojnë gjobat për drejtuesit e mjeteve të cilët do të kapen në gjendje të dehur edhe me shpejtësi te i normave të lejuara, është një projekt ligj që ka kaluar tashmë në parlament dhe parashikon gjithashtu se kush kapet 3 herë me celular në timon do t'i pezullohet patenta për 3 muaj. Dyfishojnë gjobat për shoferët që shkelin kodin rrugor e që bëhen burime aksidenti, ashpërsim të masës administrative, do të ketë për persona që lëvizin në gjendje të dehur, gjoba shkon deri në 15.000 lekë të reja. Kur kalohet masa 0.5 gram për liter, drejtuesi i mjetit dërgohet për procedim penal, ndërsa kur shkaktohet aksident dhe vajtorë shoferi i dehur, makina blokohet për 2 muaj. Po deri në 15.000 lekë të reja, do të gjobiten edhe drejtuesit e mjeteve, që përdorin celulari në timon. Nëse shoferi kapet 3 herë me celular brenda vitit, patenta i pezullohet për 3 muaj. Në shumë raste, parakalimi i gabuar dhe shpejtësia te normave të lejuara kanë qenë burim aksidenti në shumë ngjarje rrugore. Gjoba për parakalim shkon deri në 10.000 lekë, për te kalim shpejtësie nga 30 deri në 50 km për orë bëhet 15.000 lekë dhe kush udhëton në qendrat e banuara mbi shpejtësinë e lejuar 40 km në orë do të ndëshkohet me 20.000 lekë të reja. Kush lëviz në sens të kundërt, gjoba rritet nga 4.000 në 10.000 lekë, ulet koha e blokimit të patentës nga 6 në 3 muaj, si dhe shtuar zbritja e pikëve të saj. Ndryshim në ligj ka edhe për persona që qarkullojnë pa patent. Ai do të gjobitet deri në 40.000 lekë, ndërsa më herët parashikohej burg deri në 30 ditë, ndërsa për qytetarët që udhëtojnë me makina me targa të huaja, e që më herët ishte gjob 20.000 lekë, tashmë kush udhëton me të pas një viti, i konfiskohet mjeti. Përgjegjësia mbi shoferin do të bjerë edhe nëse pasagjerët nuk vendosin rripin e sigurimit. Në këtë rast, shoferi gjobitet deri në 3.000 lekë, po këtë gjob do të marrin edhe shoferët e motorave, në rastet kur nuk kanë vendosur kaskat mbrojtëse, po ashtu, ata do të jenë të detyruar që gjatë qarkullimit të kenë të veshur edhe jelek fosforeshent. Projekt ligji për këto ndryshime është dorëzuar në parlament dhe pritet që të kaloj për miratim. Pandemia ka krijuar shumë situatë të vështirë me ekonominë, por në mënyrë specifike ka futur pothuajse në krizë sektorin e fasonëve. Gjatë muajit mars ka pasur një rënje të konsiderueshme të porosive të kontratave me Bashkimin Evropian, kryesisht nga Italia për këtë sektor. Përfaqësues të sektorit ndërkohë thonë se shitjet ka rënë në masën 63%, ndërsa ata çdo ditë largojnë staf nga puna. Prodhuesit e veshjeve dhe të këpucëve në vend po përjetojnë një krizë të thellë për shkak të pandemisë së COVID-19. Altenisa Brahelika tregon se gjatë marsit kanë pasur një rënje drastike të porosive dhe kontratave që arrin në 63% kryesisht nga vendet e BE-s, të cilat po japin mbështetje ekonomive kombëtare. Sektori fason dhe veçanërisht sektori i këpucëve ka një rënje shumë të madhe, rreth 63% të prodhimit. Kjo ndodh për shkak të pandemisë, sepse vende siç është Italia, Gjermania, mundohen që prodhimin ta mbajnë në vendin e tyre, domethënë të suportojnë ekonominë në vendin e tyre, se sa ta sjellin në Shqipëri. Kriza e pandemisë në sektorin fason ka detyruar rreth 70 subjekte që të mbyllin aktivitetin, ndërsa ndërmarrje të mëdha po largojnë nga puna rreth 200 punonjës në javë. Për momentin, pandemia ka shkaktuar një problem shumë të madh në fasoneri dhe në këpucari. Një statistikë është nga 790 këpucari dhe fasoneri që kanë qenë në Shqipëri, tani janë vetëm 690, kjo për shkak sepse kemi anullim kontratash, kemi në vështirësi në gjetjen e klientëve të rinj,
e tjerë. Pra, sektori jonë për momentin ka një kolapsus shumë të madhë dhe goditje më të madhe e mori në muajnë mars edhe në vazhdimësi. Përfaqësues të sektorit fason ankohen se nuk kanë asnjë mbështetje nga qeveria, ndërsa theksojnë se fakti që jemi në prag zgjedhjesh e vështirëson edhe më shumë gjendjen. Siç po e vëmë re, nuk është se kemi edhe një përkraje nga qeveria. Kjo sjell shumë problem, sepse nuk e dim se çfarë do ndodhi mbas 26 prillit dhe a do kemi ne mbështetje. Sinjale nga klientët tonë të huaj nuk para kemi, sepse edhe ato janë në vështirësi, se kjo është një pandemi globale, jo rajonale. Edhe kjo tani për momentin jemi pa shpresa, sektori jonë është pa shpresa. Fasonët po thellojnë rënien e aktivitetit të tyre gjatë muajve të parë të këtij viti, përkatësisht me 12% në janar dhe me 18% në shkurt. Do të vijmë të analizojmë zhvillimet e ditëve të fundit, po sigurisht edhe të 24 orëve të fundit, sepse në studion time kam mbritur mentor Nazarko. Unë me to do të diskutoj duke nisur nga situata politike, sepse sërish politika, zoti Nazarko, mirëmbrëma, mirëseerdhët, është përplasur në Elbasan. Sot ka pasur një konflikt me dhunë midis një nga përfaqësuesve të Partisë Demokratike për qarkun e Elbasanit, Luciano Boçit, dhe Gjergj Lucës, një biznesmen, po me qasje, po themi, pranë të majtës. Çfarë po ndodh? Pse pikërisht Elbasani? Dhe është frika se këto zgjedhje me kalimin e ditëve në fushatën elektorale mund të prodhojnë më shumë konflikt? Shkon, kjo që po ndodh është tregus i radhës i, po themi, ekstremizimit, jo thjesht të gjuhës, po dhe të akteve me domethënë politike, në kuadrë të një fushate që ka një simbolik të veçantë, po jo thjesht simbolik, edhe kuptim të rëndësishëm për fatin politik të Lulzim Bashës apo të Zotit Rama. Ajo çfarë luhet është shumë e rëndësishme për fatin e tyre politik. Zoti Basha nuk mund të pranohet që të inkasojë një humbje të radhës. Kështu që në këtë kuptim luhet fati i tij, luhet gjithashtu dhe fati i Ramës, i cili po tenton një objektiv të pamundur, siç është ai marrjes së mandatit tretë, një objektiv që nuk e ka arritur askush në Shqipëri. Elbasani duket se është zgjedhur si një zonë ku tentohet të thyet trendi i 2017-s, apo i po themi konsoliduar në 2017-ën. Për këtë arsye, duket që ata që qëndrojnë mbrapa skenës dhe që po themi shpesh i skenojnë, i projektojnë akte të tilla, kanë kuptuar se po themi akte si ky e vënë vështirësi qeverinë dhe e cënojnë sa të pak imazhin e saj tek të pavendosur. Pra nga ekstremizimi i lojës është qeveria që humb. Se Elbasani, do me thënë, kam përshtymin të gjitha qarqet janë të rëndësishme, edhe me deklaratat politike që ka pasur çdo ditë, duket që të gjitha palët po synojnë të maksimalizojnë votat që kanë marrë në zgjedhjet e kaluara, që do të thotë betejë do të jetë fort për çdo qark. Pse pikërisht Elbasani? Aty do të bëhet betejë më e madhe? Si mendon? Shkon, Elbasani mund të jetë zgjedhur sigurisht është qark i rëndësishëm. Ndoshta është numri 2 i Partisë Socialiste në atë qark, është Auland Balla. Është një qark i cili është akuzuar shpesh si një qark i kriminalizuar, ndoshta është identifikuar më për këtë. Pra akuzohen grupet kriminale që të favorizojnë PS-n. Dhe si thua, në militantët e të gjitha palëve apo të njërit krah janë pak më problematikë se në qarqet e tjera. Jo, përgjithsisht krimi i organizuar preferon që të mbështes forcën fituese. Ndonjëherë pozicionohet edhe me opozitën kur duket që trendi është i qartë në favor të saj. Natyrisht, Elbasani është një qytet ose një qark shumë interesant, i cili nga një kaluar e ndritshme, thonë se industriale në kohën e Enver Hoxhës, me gjithë pozicionet e tij tranzit, praktikisht është kthyer në lloj Palermo e Shqipërisë për shkak të mungesës perspektivës nga planet zhvillimore që asnjëra palë socialistët apo demokratët nuk kanë ditur që t'i japin Elbasanit, natyrisht tani është duke përjetuar, po themi, një lloj zhvillimi urban të mirë, të duket, po themi, një konflikt apo një tension natyral apo i nxitur nga palët. Domethënë, ata her pas here kanë shkëmbyer replika dhe akuza, kush provokoi i pari dhe kush bëri rolin e viktimës. Duket që po e nxisin partitë politike dhe nëse po e nxisin partitë politike, kush është i interesuar që të ketë skena të tilla sot? Siç u thash, ata që janë pushtet apo ata që janë opozitë? Siç u thash, ajo çfarë luhet përveç fatit politik të dy individëve Rama dhe Basha është edhe ekonomike. Do të thonë grupet caktuara interesi ekonomiko-politike që kanë ngelur jashtë
vendimarrje së rëndësishme në këto 8 vjet, kam fjalën për të opozitës, apo grupe tjera të cilët kontrollojnë këtë vendimarrje që janë brenda qeverisë, tentojnë që të ruajnë ato opozitat të tyre apo të ndryshojnë pra të zënë vendin njëra tjetrës. Kështu që imagjinoni një forcë politike apo këto grupe interesi po flas për asnjë opozitë, të cilët kanë qenë larg butonave të pushtetit për 8 vjet, pra nuk kanë përfituar për këtyre benefitat. Ata janë shumë të etur, të urritur për të rikthyer. Nuk janë pushtetin lokal, nuk janë pushtetin qendror. Dhe anasjellë ata që janë pushtet tentojnë që t'i mbajnë ato me çdo kusht. Edhe vetvetiu se ju thatë, domethënë mund të jetë apo jo, është domethënë kufit midis natyrshme të panatyrshme këtu janë të shkrirë. Është natyrale për shkak të asaj çfarë luhet. Mirë po ndërkohë mund të ketë edhe inskenime me qëllim që po themi që pala tjetër të etiketohet apo të shikohet keq. Dhe imagjinoj që nga ekstremizimi i lojës është qeveria që humb veçanërisht tek të pavendosurit, duket që qeveria del keq, duket që qeveria e lidhur me grupet e krimit organizuar, ndërkohë që kjo është një aksiom e përbotshme, që në farë mënyre krimi preferon që të mbështesë atë që është më i fortë. Megjithatë, ju më thatë pak përpara që kjo e 25 prill do të jetë një betejë e vështirë. Do të jetë një betejë e vështirë sepse Bashësi duhet domosdoshmërisht të vijë në pushtet, sepse në të kundërt pozitat e tim Partinë Demokratike do të ishin pasigurta, e Ramës po ashtu i duhet domosdoshmërisht të marrë një mandat të tretë. Ata po mendojnë në një farë mënyrë për jetë gjatësin apo për fatin e tyre politik. Por, ndërkohë, po luhen jo vetëm fatet e tyre politike, po luhen edhe fatet e Shqipërisë, sepse, me sa duket, si shumë herë të tjera, edhe këto zgjedhje janë në lupën e Bashkimit Evropian. Ata do të vendosin nga mënyra se si do të bëhet procesi, nëse do të i hapin nëse do të vazhdojnë me negociatat me fazën e thirrjes së tryezës ndërkombëtare apo jo. Ata duket që partitë politike po shqetësohen për këtë të fundin, për fatin e Shqipërisë më shumë se për fatin politik të tyre. Jo, kjo është drama jonë e përhershme. Dhe këtë herë ne nuk shohim që të ketë një reflektim. Ajo që është një lloj garancie që niveli i ekstremizimit të lojës politike nuk do të shkojë, po themi, në kufit e patolerueshmërisë, është ajo që Shqipëria është vend antar i NATO-s, ju përmendët BE-n, po është vend antar i NATO-s. Në ditët më njëherë mbas zgjedhjeve pritet zhvillohet një manovër më e madhe në Ballkan, pra do nuk e di, më duket diku nja 30.000 trupa. Në 26 prill. Por 26 prill, kështu që duhet, po do rrin disa ditë, kështu që duhet kuptuar që një vend antar të NATO-s, i cili zhvillon manovra të tilla, nuk mund të ketë ekstremizim të lojës. Dhe kështu që natyrale ose jo, konfliktualiteti politik do të ulet, po themi, megjithse ndonjëherë shejtanët kur dalin nga shisha, pastaj nuk i përgjigjen thirrjes për të kthyer. Kështu që është një problem, kjo që thoni ju sigurisht është interes kombëtar. Çështja e përcaktimit të asaj që në terma teknik quhet korniza negociatore apo mbledhja e komitetit e këshillit ndërqeveritar, që është themi shkelmi fillestar i lojës integrimit evropian, i çeljes negociatave, është interes kombëtar, sepse Shqipëria në formë vendoset në një ritëm apo në një linjë me Serbinë apo me vende të tjera, nuk mund të jetë më pas tyre, sepse pastaj ato ia pengojnë antarësimin Shqipërisë, nëse hyn përpara nesh. Nuk e kam dëgjuar në asnjë nga programet, nuk kam dëgjuar në asnjë nga debatet politike që kanë bërë palët, me sa duket kjo është e fundit gjë. Sot Basha ka takuar Johannes Hanin, ish komisionerin e zgjerimit, për treguar që ai e ka këtë si objektiv zgjerimi. Sigurisht edhe Rama do dëshironte që një objektiv si ky, i cili është shtyr vazhdimisht, të ishte ai që në histori të mbajë mend. Është fakt që do duhet që ta pranojmë që Basha apo dhe Berisha janë shenjuar në këto 15 vjetët e fundit si dikushët politik të cilët kam firmosur hyrjen në NATO, kam firmosur liberalizimin e vizave, dhe kështu që Rama do dëshironte me përfiturimin e ti për të ngellur një historinë e këti vëndi, e këti kombi, si njeriu që qeli negociata me Bashkimin Evropian. Kështu që unë besoj që është në këtë, e ka në radarin e vetë, mi po në ndërkohë, kjo çështje në fakt është e ndërlidhur me Maqedoninë. Jemi në një situatë kur ne mbajmë peng Maqedonës dhe ata na mbajmë peng ne për shkak të vetës bullgare. Rama mendon që gjithmonë këto po themi. Megjithëse Brukseli e ka hedhur poshtë të tezën që ne mbajmë peng njëri tjetrin, pavarësisht se jemi të dyja palët në të njëjtën wifi, nishin ndoshta për arsye të ndryshme. Jo, sigurisht jemi për arsye të ndryshme, por ama ata do preferonin që sinjali që do jepen në Ballkan të ishte
univok, do të thonë me një kahje që do hyjë edhe një vend slav, do hyjë edhe një vend me shumicë muslimane si Shqipëria. Natyrisht ky zgjerim bëhet për të veç të tjerash, edhe për të kontrastuar ndikimin rus apo ndikimin kinez apo ndikimin turk në Ballkan, kështu që mirë po nuk ka vullnet të tillë, nuk është që do të thonë Bashkimi Evropian vendet më të mëdha të sa mezisht po presin të na fusin ne atje, aq më shumë që janë prag zgjedhje Franca për shkak posaçërisht, Bullgaria gjithashtu që ka penguar me Maqedoninë. Me që jemi zgjedhje. Me që jemi tek ky proces, domethënë ata presin zgjedhje sipas standardeve, sigurisht as pak konflikt, nuk besoj që konflikti është në interesin ton, megjithatë ata kanë bërë të qartë edhe diçka tjetër, listat pastra. Do të thënë listat pastra nga emrat e inkriminuar apo emrat të lidhur apo të dyshuar si të lidhur me krimin apo me korrupsionin. Dhe ne sot në një farë mënyrë e kemi të qartë se me çfarë listash do të shkojmë në zgjedhjet 25 prillit, KQZ-ja e ka hedhur shortin dhe Partia Socialdemokrate e Tom Doshit është në krye të listës. Ishte një nga emrat që u përfol shumë dhe të gjithë, po themi edhe me thirrjet e ambasadores amerikane, po pritej që do të lihet jashtë. Tani është fakt. Dhe nuk e di sa do ndikoj kjo në gjithë, po themi, lupën se si do të na shohë komuniteti ndërkombëtar ne me këto zgjedhje, duke qenë se pikën e parë kemi vënë kundër këshillave të tyre. Është në fakt investim më së shumti amerikan ky i listave të listave të pastra. Edhe ata e kanë artikuluar. Jo, ata janë të parët, më fuqishëm. Jo, po themi edhe Brukseli e ka artikuluar. Edhe Brukseli, natyrisht unë nuk di të them këtë çështjen e PSD-s, do të thotë zhvillimet brenda PSD-s nuk i kam analizuar rrallësisht. Sigurisht është një lloj provokimi i atyre qendrimeve vendosura të hapura të ambasadores amerikane që kanë përfshirë në listë zotrin fjalë, por nuk di të them nëse ata do të luajn me kandidatë të tjerë dhe me kandidatë të tjerë cilët e kanë kaluar atë sitën e dekriminalizimit. Imagjinoj që tani kanë akuza palët ndaj njëra tjetrës që secila apo kundërshtari ka vendosur emrat e inkriminuar në listë. Sigurisht. Dhe këto janë akuza publike. Të dyja palët e akuzojnë njëra tjetrën, natyrisht edhe ekzagjerohet, sepse ekziston disa parime të njohura në drejtësi, parimi prezumimit pafajësisë. Fakti që dikush përmendet në një çështje të hapur penale nuk do thotë që nuk ka shkuar ende. Apo dikush mund të jetë i afërmi i një personi që ka precedent të tillë. Ja, do të thotë eksagjerohet, jemi është pjesë e një fushate, natyrisht gjithë kjo që po bën Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës është tregusi i qartë që pastërtia e listave apo dekriminalizimi institucioneve të ardhshme të Shqipërisë, parlamentit të saj dhe eventualisht të qeverisë nuk është një interes thjesht i shqiptarëve, i kombëtar, por është interes ndërkombëtar. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë bërë të qartë që në momentin kur vin investor amerikan këtu, ata do dëshirojnë një klim biznesi të pastër dhe do dëshirojnë gjithashtu dhe një sistem drejtësie funksional. Kështu që në këtë kuptim, pse nuk po heqin dot dorë nga emrat e lidhur me krimin partitë politike në Shqipëri? As po heqin dot dorë ato nga manipulimi i votave apo marrja e votave masivisht me të gjitha mënyrat, qoftë edhe me para të krimit të organizuar apo me presione dhe forcë? Fjala kyçe është kontrolli mbi territorin. Domthonë në momentin kur ti përfshihesh në një fushat elektorale, ti je duke kërkuar votat e qytetarëve në një territor të caktuar, në një qark të caktuar. Dhe duam s'duam, jemi duke vuajtur në mënyrë konsekuenciale, do të thonë shkak pasoj, faktin që biznesi ynë është një biznes i cili e ka origjinën të paqartë, është një biznes tipik i tranzicionit vendet lindjes, shpeshherë parat janë siguruar ose nëpërmjet privatizimeve problematike. Por një kod gjatë ka qenë informal që do të thotë nuk e verifikon dot se nga i ka pasur burime? Ose nga para të ardhën nga emigracioni. Dhe këtu në klapa mund tjetë para, dhe më thënë, nga prostitucioni, nga trafiku i drogës, vëndi ju në shimë vënd transit, dhe më thënë, i drogës, transit në nërkomtar i drogës. Kështu që është tërsisht e kuptushme që njërës dhe bizneset që kanë arritur pozitat larta në shoqërit lokale, apo dhe më pas në shoqërin E kuptueshme, e kuptoj që është, po a duhet jetë më e pranueshme në stadin që jemi dhe me pretendimet që kemi për ecurinë e Shqipërisë? Në qoftë se do të ishim realist, do të kuptonim që nuk kemi më në të njëjtat nivele. Ata që ishin njerëz të ekspozuar lidhjeve të tilla, në vetë parë, pas miratimit të ligjit për dekriminalizimin, që është një sukses i opozitës, kanë preferuar që të tërhiqen, pra të mos jenë në vijnë e parë të ekspozohen dhe ndaj sulme mediatike të cilët pastaj ndikojnë edhe te bizneset e tyre. Mund të ketë njerëz pastaj që kanë afishuar, kanë vendosur fëmijët e tyre, të afërmit e tyre,
Kjo është një dukuri që ende ekziston, nuk është një dukuri, edhe kjo nuk është thjesht për ta relativizuar, nuk është dukuri thjesht shqiptare. Është dukuri edhe ndërkombëtare. Disa vende kanë qasje më rigjide se sa ne, disa e kanë më liberale se sa ne. Pra ku njerëz të cilët kanë pa dënime me karakter penal edhe lejohen të kandidojnë. Shqipëria ka zgjedhur këtë qasje, kjo është më e mira e mundshme. Mirpo shpesh këtu unë mbajmë pikpamjes që ndonjëherë krimi apo kriminaliteti i bluzave të bardhëve, atyre këtyre jak bardhëve, apo i këmish bardhëve, është më problematik për atë shëndetin ekonomik, shëndetin politik të vendit se sa i atyre që përfliten, po themi për incidente gjatë të rinisë të tyre në emigracion, apo për episodet të caktura të trafiku. Sepse njerëzit që kanë pat pozita publike, që kanë manipuluar me tendera, që kanë projektuar blerje masive votash, gjithashtu janë kriminel në kuptim. Kështu që, po, kjo që kanë ndodhur me ligjin për dekriminalizim, ka arritur një lloj pastrimi në nivel caktuar politik. Mirë, po duhet pastrim edhe... Do shta gradual në kohë. Gradual në kohë. Në këtë kuptim, Shqipëria ka hecur për para, dhe nuk është e njëta situatë si për para 4 vjetë. Shiko, situatën në Shqipëri do të analizojmë edhe me një dy pyetje pak më vonë, po unë do të kalojmë në Kosovë, që të mos më rizikohet situata në Kosovë për shkak të kohës që kemi në dispozicion. Si mendon që do të zgjidhet çështja e presidentit aty? Është refuzuar kandidatura e Vjosa Osmanit nga PDK-ja, nga LDK-ja, së fundi dhe nga AK-ja. Si mendon që do të zgjidhet kjo çështje? Është refuzuar, por ama është garantuar pjesëmarrjen. Në një farë kuptimi askush nuk ka thënë që nuk do marr pjesë në votim. Kosova ka imponuar një zakon, e ka imponuar te mesgjykata kushtetuese, ka imponuar një zakon sipas të cilit në sallë në votimin e parë për president duhet të jenë pranishme domosdoshmërisht 2/3. Është një detyrim që unë mund ta them metaforikisht idiotik, por sepse ai, duke qenë që kushtetuta nuk parashikon sankcione për ata që vendosin të mos rinë në sallë, atë është një arsh artificial. Dhe nxit kësisoj edhe grupet vogla që kanë 2 deputet, që kanë 4 deputet, të bëjnë presione apo të faktorizojnë, apo të shantazhojnë. Mi po Kosova e ka këtë. Deri më tani partitë që ju përmendët nuk kanë kërcënuar me mos pjesëmarrje. Nëse kjo do të ndodh? Ka shërbyer edhe kërcënimi amerikan i zotit Palmer, por ka shërbyer dhe llogaria thjesht që bëhet se zoti Kurti i ka shantazhuar gjithashtu, duke thënë po mirë, po doni atëherë po shkojmë zgjedhje prap, duke besuar që përsëritja zgjedhje. Ka gjasa që domethënë ky shantazh në thonjza i zotit Kurti të jetë realitet nesër në Kosovë. Unë nuk e besoj këtë. Ajo që do ta quhej lojë normale demokratike do të zhvillohet sipas dy pistave. Para që këto parti që do të garantojnë pjesëmarrjen e tyre, ti kërkojnë diçka zotit Kurti në këmbim. Është një lloj dialektike normale, më jep ti hap, un po rrin, sa çfarë do më japësh? PDK-ja ka bërë të qartë këtë, AK-ja pretendon deri në momentin fundi se mos hapet në një skenar për zotit Kurti në këto pazare? Un besoj që po, aty nuk ka pazare, është dialektik normale demokratike. Po, pazare marrëveshje politike nëse mund të thuam. Ka një skenar për cilën nuk po flitet. Zgjedhja presidente e zonjës Osmani e fuqizon shumë atë dhe rrit shanset për një konfliktualitet të arshëm me zotit Kurti dhe zonjës Osmani. Askush nuk po flet për këtë, sepse për herë të parë këta dy njerëz, cilët deri më tani kanë demonstruar unitet etj., do të vendosen të rivalizojnë njëri tjetrin. Do të rivalizojnë njëri tjetrin për shkak se kushtetuta e Kosovës është e ndjen zoti Kurti këtë gjë dhe a mund të jetë ai pjesë e një strategjie që ne nuk e shohim për ta menjanuar që në fillim zonjën Osmani. Informacionet tregojnë që zoti Kurti ka sugjeruar zonjës Osmani që të bëhet ministre jashtme apo të kthehet një lloj koalicion me LDK-n apo drejtimit të LDK-s, që do ishte interesante gjithashtu. Ndërkohë që zonja Osmani është fort për shkak të mbi 300.000 vota që e kanë votuar, ata kanë thënë janë votuar për presidente. Kjo do të përcaktoj ky fakt, pra që ajo do të jetë presidente si figurë me personalitet fort, zoti Kurti figurë gjithashtu e fort kryeministe, do të krijojë rivalitet, dualitet të fuqishëm, jo thjesht për ato problemet e brendshme, për udhëheqjen e politikës jashtme, për reformën drejtësi, për cilën ata dhe mund të bien dakord, por posaçërisht për dialogun. Duket qartë që zonja Osmani, e cila ka ardhur në politikë për shkak të mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku dhe ka studiuar, duke në Universitetin e Pittsburghut, pas një periudhe, po themi, në cilën është sintonizuar
është vendosur në njëtë ngjatësi vale me zotin Kurti, I cili e përfshiu listën e vet, u pa edhe në vizitën e saj në Shqipëri ku ai praktikisht nuk tha asgjë të ndryshme nga ato që thoshte zoti Kurti. Tashmë ajo po ngjan e sintonizuar me qendrimin amerikan për dialogun. Gjë që bie ndesh me, po themi, qasjet e me qasjen e zotit Kurti. Me qasjen e zotit Kurti. U duk për çështjen e ambasadës në Jeruzalem, u duk nga theksimi që ajo I bëri nevojës për të ruajtur alatat perëndimore të Kosovës, ndërkohë që zoti Kurti e kishte më shumë fokusin te ruajtja e mbështetjes elektorale të partisë sipas mbështetjes brendshme. Kjo është Ky është konflikti I arshëm. Është panorama nëse e shohim në afat gjatë për sa kohë. Konflikti arshëm I cili do shfaqet shumë shpejt, mu për shkak se shikon, po hyn një LDK e re në skenë. Një LDK u dhequr nga një figurë me moshë shumë të re, I paqortueshëm për të kaluarën e vet, që ka qenë shok I zonjës Osmani, ka qenë kritik I fortë për këtë, pra I paqortueshëm në të gjithë pikpamjet dhe që ndoshta mundet që të krijojë një koalicion me grupin e zonjës Osmani, pra 15 plus 6, 21, në raport me deputetet e zotit Kurti që shkojnë dikut një 50, 52, nëse zgabojmë, dhe kemi rikrijim të aleancës së 2019, fillimit 2020-s, LDK vetëvendosje, e cila është rëndësishme për dialogun. Dialogu do t'i shpërfaq këtë konfliktualitet latent, që është nën tavolinë midis zotit Kurti dhe zonjës Osmani. Megjithatë, domethënë, këto janë qëndrimet politike sa I përket dialogut, sa I përket politikës amerikane për dialogun edhe situatës në Kosovë. Ndërkohë nga ana tjetër, elektorati apo populli I Kosovës në ca sondazhe që janë bërë së fundmi, vetëm 52% e tyre e konsideronin Amerikën si aleatin kryesor. Do me thënë, si ta lidhim, do me thënë, këtë përgjigje të popullit, apo këtë qëndrim të popullit Kosovar në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gjithë këtë lojën që ne shpjeguam që po bëhet, nëse mund të quajmë lojë të liderve politik të Kosovës, në raport me Shtetet e Bashkuara. Kështë qëtësimi më I madhë, më bjerë mirë që ve keni evidentuar, që gjatë këti momenti, gjatë se periude historike, që nga qlirimi Kosovës e këtej, duket që për shkak të izolimit ndërkombëtar të Kosovës. Dhe Kosova është sot getoja e Evropës. Domthonë, të rinjtë të Kosovës nuk mund të lëvizin lirë përveç në katër shtete, ndërkohë që gjyshrit e tyre në Jugosllavi, që ishte një regjim opresiv, domethënë dhe gati genocidal, e kishin këtë lëvizje në këtë dhe ndërkohë që të rinjtë që kanë lindur mbas luftës apo që kanë nuk e kanë ndjenjën e mirënjohjes ndaj perëndimit, janë larguar atij. Janë larguar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do duhet që ta pranojmë këtë, do të jemi realistë për ta pranuar këtë. Dhe kjo duket në faktin që Kosova kishte numrin më të madh luftëtarëve të huaj për banor. Do të ishte një afër 1000 shifra reale atyre që luftuan në Siri apo në Irak në radhët e ISIS-it. Ekstremizmi fetar, ky lloj orientimi ideologjik që ka përfaqësuar më shumë ti partia e zotit Kurti si parti e majtë, e cila ka patë në programën e vetë antikolonializmin. Imaginoni, çdo thot kesh në fund shekut 20, fillim shekut 21, antikolonializmin në programën e vetë, e kanë nxitur këtë distancim nga perëndimi, I cili në rastin e përplasjes të zotit Kurti me administratën e Trumpit, e prezidentit Trump, arriti në nivele, po themi që e galvanizoi këtë ndjesi, këtë ftohje me perëndimin, dhe që ka prodhuar pasaj këtë shumit, sepse ka një, qofse mund të, ka një proces që ka ndodhur në kohë që nga dhjetori 2019-ës, kur zoti Kurti arriti, kishte 29%, dhe në sot a I arriti mbi 50%. Çfarë ka ndodhur në këtë periudhë nga dhjetori deri në shkurt? Ka ndodhur dërgimi I këtyre ish komandantëve dhe ish udhëzve në Hagë dhe përplasja me Amerikën. Kjo përplasje me Amerikën, ky viktimizimi I Kurtit, bëri që të krijohet ky lloj distance me Shtetet e Bashkuara. Unë uroj që kjo të jetë e përkohshme, të jetë kalimtare, ndoshta ndonjëherë siç e thash, do duket patetike ta përsëris kur dalin shejtanët nga shisha pastaj të rikthesh shejtanat, po themi, e ndjeshmërisë popullore. Kam edhe një pyetje të fundit në lidhje me presidentin ton, pavarësisht se çfarë do ndodhë me presidentin e Republikës Kosovës. Sjellja e tij e fundit, po themi edhe mënyra se si është pozicionuar deri tani presidenti në fushatë elektorale dhe si parashikohet që të pozicionohet deri në fund të zgjedhjeve të 25 prillit. Si është? Shko, unë e kam vështirë që të
hedh zarat, do më thonë që të bëjë të shtije fall nga kjo tavolinë e respektuar. Natyrisht ai po sillet në një mënyrë të pazakont, atipike, edhe për shkak se situata është anormale, opozita nuk është e përfaqësuar as për shtet qendror, as për shtet lokal, kështu që në këtë kuptim ai tenton të vendosë një lloj ekuilibri institucional në mënyrë të personalizuar, ai vetë përballë gjithë shtetit. Është ekuilibër institucional apo është në një farë forme pjesëmarrje në? Po them ajo që është alibia e tij. Në fushat si opozitë. Ajo që është alibia e tij dhe në këtë pikë unë jap të drejtë atij. Nëse do interpretojmë qëllimet, kjo është zakoni më i përhapur mes nesh, mes kolegëve të mi, mua përfshin, ose unë e kam këtë kompleks faje ose autocensurim kur vjen puna të interpretoj qëllimet e tij. Ajo çfarë unë kam më kollaj që të interpretoj pasojat e veprimit të tij. Ajo që duket është që ai e ndihmon me këtë që bën, LSI-n që të protagonizohet, sepse duket që zonja kryemadhe nuk e ka këtë aftësinë për ta energjizuar fushatën e LSI-s, duke personalizuar me një figurë të fortë e cila po themi ndikon opozitën, ai në një farë kuptimi ja çon frutet partisëve të origjinës. Natyrisht e hiezon zotin Basha, i cili ka zgjedhur në këtë fazë të fushatës tij që të jetë më i qetë, ndonë se kjo fushatë e qetë po jep themi trend rritës PD-s dhe më në fund zoti Meta sheh me shqetësim një skenar të mundshëm që është i koalicionit të mundshëm PD-PS, po sheh që në disa sondazhe ose në shumicën e sondazheve më të besueshmit duket sikur LSI-ja po bie dhe votat e saj po rikthehen në vathën e PD-s apo të Partisë Socialiste. Kjo mendoj unë me shumë modesti mund të ishin shpjegimi për arsyet e saj. Do të kemi kohë për ta parë fushatën edhe në vazhdimsi edhe zhvillimet politike, sepse me siguri do të jemi edhe herë të tjera në këtë studio të Radar. Faleminderit zoti Nazarko që ishit me mua. Unë do të vijoj me disa informacione të tjera më njëherë pas pak. Do flasim për sportin, është një shqetësim që ka të bëjë me ndërtimet e paligjshme në stadiumin e Albania që rrezikojnë sigurinë në stadium. Është Federata Shqiptare e Futbollit, e cila i ka kërkuar IKMT-s që t'i prish ato menjëherë. Federata Shqiptare e Futbollit i ka bërë kështu kërkesë urgjente inspektoriatit që t'i prish këto ndërtime për të mos dëmtuar sigurinë në stadium. Koha e kioskave të dikurshme ka ikur e ka shkuar me vakt, por ne nuk heqim dorë. Shkelja e ligjit për përfitim vazhdon të mbetet kulturë në Shqipëri dhe kjo gjë, por rrezikon zhvillimin e ndeshjes me Anglinë në arenën Air Albania. Federata Shqiptare e Futbollit ka dërguar një letër inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit, ku i kërkon të ndërhyjë për të prishur ndërtimet paligjshme të bizneseve private në ambientet rreth rrotull stadiumit. Kjo kërkesë i është dërguar bashkërisht edhe inspektoriatit të Bashkisë së Tiranës dhe për dijeni kryeministrit Rama, thekson se ndërtimi i strukturave metalike dhe të betonit nga bizneset pengon punën e arenës Air Albania dhe rrezikon ndeshjen eliminatorit të Kupës së Botës ndaj Anglisë në 28 mars në Tiranë. Theksimi është se rrezikohen standardet e sigurisë për ndeshjen ndërkombëtare, madje edhe për çdo ndeshje tjetër. Megjithëse kërkesa e federatës është e vonuar vetëm 10 ditë para ndeshjes, ndonse shpresohet që ndërhyrja mund të jetë në kohën e duhur. Skandali është i plotë edhe për faktin që kjo shkelje e ligjit ndodh në qendër të kryeqytetit shqiptar, fare pranë ndërtesës së kryeministrisë apo të institucioneve të tjera shtetërore në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Arena Air Albania me kosto totale ndoshta 60-70 milionë euro. Nuk po lihet e qetë nga problemet pasi përpara ndërtimeve të paligjshme ishte shqetësimi për cilësinë katastrofike të fushës, e cila po përpiqet të sillet në parametra normal të paktën për Anglinë. Mes 20 shfaqjeve, Galaksia është vlerësuar nga juria e teatrove si shfaqja më e mirë në festivalin Barkombëtar Mojsiu Online. Dino Mustafiq është vlerësuar si regjizori më i mirë, Olta Daku dhe Gzim Rudi nga ana tjetër janë shpallur si aktorët më të vlerësuar. Pas një muaj shfaqjesh online, festivalin Barkombëtar i teatrove përmbyllet me 9 çmime. Shfaqja e teatrit kombëtar Galaksia me regji të Rovena Lulës është përzgjedhur si shfaqja më e mirë. Edhe Olta Daku, personazhi kryesor që luan Galaksian, u vlerësua nga juria si aktoria më e mirë. Është kompleks, është rol i madh. Besoj se nuk ka patur ndonjëherë ndonjë rol kaq të madh dhe me pesh. Ajo ka luajtur vepra shumë të mira dhe me pesh, por ky ka shumë diapazone si personazh. Ndërsa Dino Mustafiq, i cili u përfaqësua në këtë festival me 3 shfaqje, është vlerësuar për punën e tij si regjizori më i mirë me teatrin Migjeni
në Shkodër, me shfaqjen jugorin, kopshti qershive me teatrin e Korçës dhe në skenën e pavarur, nëna dhe fëmia. Luja e Gzimrudit në shfaqjen Monserati të teatrit të Prizrenit i dhuroi aktorin më i mirë protagonist, ndërsa çmimi i karrierës shkoi për aktorin e mirë njohur Bujar Lako, postmortem. Silvio Goskoj në shfaqjen Ëndra një natë vere në teatrin e Metropolit dhe Iglizarka në Galaksia janë dy artistë të rinë më të mirë. Mesazhet edhe ato që do të thuash. Kemi mbritur në fund të radarit mbrëmjen e sotme. Menjëherë pas siglës mbylse dhe hapësirës publicitare, do të jeni me refleksione, do të jeti ftuar Luan Rama, ndërsa në orën 21 mos mungoni në log të kolegut Endri Xhafo. Miru pafshim nesër.